Kemi hyrë në emision se na kanë mbritur në tavolinë Alberta Zanit, të cilën në fakt e njohim si gazetare dikur. Po, 17 vjet, jo pak. 17 vjet. E cila në fakt profesionin e gazetares të terrenit në fix fare e ka lënë, po ka qenë gjithashtu në redaksin e Top News-it, domethënë Top Channel për shumë vite. Për shumë vite. Në të njëjtin institucion. Tani sot ka ndryruar kurbën e profesionit duke i përkushtuar turizmit dhe zhvillimit të destinacioneve të reja, Mireka. Ashtu them dhe unë. Keni vend punë ashtu te ju? Sot kena. Vetëm njerëz me thënë të drejtë Fiodora kërkoj. Ashtu. Jemi në hall shumë të madh për njerëz. Është rëndësishme kjo, dolltojmë. Absolutisht po. Gjithmonë dolltojmë. Dolltojmë. Edhe në pas kemi e hapo me ultim, po e mbyllim me ultim forma të tjera turizmi në Shqipëri, tut mund të them të brenda vendit. Vjen sot me statusin e ekspertes së turizmit dhe do të ndajmë ne cilat janë destinacionet në Shqipëri që flasim çdo ditë, e çdo ditë, e çdo ditë, po çdo ditë ka për të zbuluar sepse në fakt destinacionet që preferoj dhe të huaj në Shqipëri. Kryesisht, ta shohim edhe nga kundërshtimi tjetër, jo vetëm nga është më mirë ajo gazetari terrenit te televizioni apo ky i turizmit, agjenti specialist. Retorika kjo. Jo, ideja është jo, që ne që kemi provu, s'më thën, gazetaria nuk i kënaqet asnjëherë nga brenda. Do zgjodhe aty ku shkon e gjen veten duke intervistuar atë tjetër. Po, është një gjë domosdoshmëre. Po këtu ku do shkoj? Ah, po as ishit ju atëherë. Nuk kjo nuk del. Është vesi del me shpirtin e rastit. Po besoj se të kanë ndihmuar shumë këtu. Më kanë ndihmuar shumë sepse edhe gjatë kohës unë kam qenë gazetare, jam marrë shumë me mjedisin, me mbrojtjen e mjedisit, me turizmin, me mbrojtjen e turizmit, kryesisht domethënë nga që kemi bërë më shumë investigime kështu dhe patjetër që më kanë ndihmuar e para për të njoftë Shqipërinë më mirë, sigurisht, sepse shumicën e vendeve i kam prekur kur nuk shkonte njëri fare, kur nuk ishin bërë rrugët, kur nuk ishte gjykundi bujtina, kur nuk ishte restorante të mira gourmet, më the të thash. Kështu që ke qenë një si guruja kryesore. Po, Santa e di, domethënë, që ka qenë një periudhë që më pyesnin gjithë ku të shkojmë, ku të ham, ku të rrim, se ti e di se nga që ti lëviz se ju shkoni me shërbim, edhe i dini vendet. Shërbimi do të shërbej në këtë rast. Kështu që po, më kanë ndihmuar, më kanë ndihmuar shumë. Sigurisht. Po te destinacionet që vërtet të huaj të pëlqejnë, përveç historisë, përveç pjesës së bukurive natyrore apo dhe faktit të shumë aktiviteteve të tjera që mund të zhvillohen në Shqipëri. Çfarë preferojnë? Vitet e fundit, fatmirësisht edhe përveç dhe kulinarisë, edhe në Shqipëri është futur shumë turizmi outdoor, edhe duhet të thënë që ne kemi vende të mrekullueshme që të huajt i vlerësojnë shumë sepse për ato është e manitshme kur vinë në Shqipëri që ndonjëherë kanë njohur Shqipërinë nga lajme jo të mira ose nga ngjarje siç rasti fundit i Anglisë tani këto muaj të fundit që ky imigracion edhe kronikazez dhe kur vin këtu dhe shikojnë një natyrë shumë të bukur edhe njerëz që i mirë presin dhe mik presin, ato i vlerësojnë njerëz zakonisht shumë të huajt, mik pritjen që ne i bëjmë. Ndërkohë që ne vetëm ankohemi, kudo që të shkojmë në veri ose në jug, ankohemi se nuk na pritën të huajt e vlerësojnë njerëz zakonisht shumë. Por si të thash, turizmi aventurës dhe turizmi outdoor është ajo pjesa që po vlerësohet më së tepërmi dhe që po kërkohet. Në të gjithë panajiret ndërkombëtare, në të cilat unë përpiqem të marr pjesë në sa më shumë prej tyre, Berlini që ishte më i madhi mbas 3 viteve pandemi që u mbyll, të gjithë tur operatorët e huaj nga e gjithë Europa, por jo vetëm, edhe Amerika, Kanadaja, India, Kina, të gjithë kishin një interes të shtuar për Shqipërinë, për turizmin outdoor, për turizmin aventurës, për sportet, duke filluar që sportet ekstreme. Jo vetëm sporte ekstreme, qoftë edhe kanoe dhe stand up paddle në plazh, duke qenë që jemi në ver tani dhe le të flasim për gjërat që i kemi si më afër se më tani. Kështu që për çdo gjë, qoftë edhe për ecjet, për shtigjet e reja, ka shumë djem të cilët janë të certifikuar dhe që ofrojnë guida shumë të bukura në përca shtigje që dhe ne vetë nuk i njohim. Janë disa shtigje shumë të bukura që të nxjerrin në përgjire të bukura plazhi, në vende që ne në përgjithësi shqiptarët në DNA-n tim me aq vite, jo pak 12 që kam unë që merrem me turizëm, nuk i preferojnë shumë. Përgjithsisht shqiptarët duan këto pushime tri rahat, standard, të hanë të pushime pasive, që vetëm të pësoj kënaqësi. Po, edhe mundësisht të ketë një çik luks brenda, është e kërkojmë, domethënë në përgjithësi. Më shumë se përmendet pjesën e shqiptarëve dhe më kujtoha për ato pushimet
relax total, që heq dhe mendjen që Antalya, Turqia. Vazhdojnë të kenë këto prirje shqiptarët për të shkuar destinacionin e parë turistik për pushimet verore. Turqia është, ka shumë shtete që e duan Turqinë për atë gjë. Turqia është numri, domethënë gjatë stinës së verës qershor deri në gusht, Turqia mban numrin 1 të rezervimeve, kryesisht nga familjarët, nga njerëzit që janë edhe me fëmijë ose nga moshat pak më. Po, janë si më të mbledhura aty ato rizore. Kanë çdo gjë, e kanë çdo gjë aty dhe preferojnë këtë pjesë, domethënë. Sigurisht. I dyta vjen Greqia me kryesisht vendet që ne kemi afër, siç është Korfuzi, Elkedikia, Lefkada, Parga, Paksos, Antipaksos, për pak më të rinë, domethënë. Dhe pastaj hyn ke pjesa e çifteve ose të rinjve që kanë dëshirë të shkojnë edhe në Skjathos, duan të shkojnë edhe në Santorini ose në Mykonos, domethënë gjithmonë Greqia është është gjithmonë një destinacion i mirë edhe për ato që duan, sepse shkojnë edhe me makina, se duhet më parë edhe pjesën ekonomike, financiare, kështu që këto vendet që janë afër janë të aksesueshme me makinë edhe si më thënë, po Turqia është numër një gjithmonë, qershor, gusht nuk e konkuron njëri. Po Malizi, të shim për që të pys, ka krijuar një ndryshim, sepse kam dëgjuar shumë që vitë... Malizi nuk ka shumë detë, pra shumë i bukur për të thonë. Jo, flasë një pjesa investimeve, ke infrastruktura që është përmirësuar shumë vitë. Infrastruktura është përmirësuar shumë, po përgjithisht shumë pak, gjithmonë në më pak, po shkojnë në Maltëzi për të bërë pushime të gjata, të tipit pushime 7 ditore, 10 ditore. Formatin turk, pra all inclusive, në Maltëzi, jo, në Maltëzi zgjedhin përgjithisht për weekendet të gjata, e inte diel, e premte diel, ose nëse qëllojnë edhe festa në mes, do më thënë, përgjistisht, se do ishtë ndërthua interesante, shkon me makinë, por nga krau tjetër të kishtë edhe all inclusive. Janë 2-3 resorte që i ofrojnë në Maltëzi, ka light all inclusive edhe all inclusive, po sigurisht që nuk janë nivelli Turqisë. Nuk është shërbimi. Nuk është edhe në natyra e turizmit në shonë, sepse edhe loj i resorteve që janë në Maltëzi, për atë që ta Fjodora që nuk ka shumë detë, kështu që edhe hapsirën e plajit e ka të kufizuar, kështu që... Gjemi pjesë e vogër kanë plajit me rërë, zona e Ulqinit e këteja, po në përgjithsi kanë ndërtesat vjetra, sepse atje nuk është se janë lejuar ndërtime resorte shtë më dhaja luksote. Buzdetit. Tuk e qënë po, se ata kanë patur një loj kulture, turizmi pa tjetër, po, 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 po. Ndërtesat janë kryesisht asaj periudhe dhe po themi rinovimi i tyre dhe kushton shumë, po nuk kanë patur të njëjtin intensitet në ndërtime siç kemi patur ne. Kanë investuar shumë në pjesën më brenda që është zona e Kotorit, zona e Butëve, zona e, po kjo zonë vet në vi kostale, bregdetare. Në vi bregdetare është e vogël, është e vogël, është e vogël. Pra nuk është ajo që shqiptarët duan përgjithsisht, që kanë çik glamuri, çik. Nuk e zgjedhin në ver për pushime të gjata ajo, ose nuk ka ofron këtë. Kroacia është perë. Kroacia për mua ka të njëjtin, ka plazhe jashtëzakonisht shumë të bukura, ka të njëjtin, ka të njëjtën klientel si që kanë ishujt e Greqis, në përgjithsi, sepse edhe në Greqi, në që se ti shko në Paksos, në Antipaksos, që se ti shko në Lefkada, nuk do marrësh pushim all inclusive, sepse ti do shëtisësh, do shikosh plazhe, do shikosh gjire, që do thot që do lëvizësh. Të njëjtën gjë ofron edhe Kroacia. Me gjitha to, Kroacia ka vite që është nga pikpamja ekonomike, është më është shtrenjtë. Më shtrenjtë se sa. Por për mua plazhet e Kroacisë janë absolutisht të Kroacia pse është kaq e bukur? Sepse ka kërkesë të lartë dhe prandaj janë shumë të lartë. Ka kërkesë shumë të lartë nga Europa. Nga Italia kryesisht. Nga Italia kryesisht, sepse italianët e kanë shumë të shtrenjtë Italinë, kanë më afër Kroacinë dhe ju kushton më pak. Kështu që në këtë pikpamje zgjidhet, po jo vetëm nga Italia. Këto janë vende që kanë histori në turizëm. Duke pasur histori, edhe klientelën e kanë historike. Kështu që ato kanë ndërtuar brende me vite. Pra thjesht është kërkesa më e lartë. Nuk është se për ofertë. Është kërkesa më e lartë. Për Turqia, sa është shtrenjtuar këtë vit? Është shtrenjtuar 15%. Unë pashë një konkret, që vendi ku kam qenë vjet, konkret, në gjitha data, është 35% më shtrenjtë. Po sepse... I njëti vend, i njëti datë, dhe më ka habitu. Shiko, neve, muam... Dhe me thënë, jo se më vjen mirë, po nga një anë, duaj që ta them në televizion, sepse kur rritën të shmimet në Turqin, Kroacin, Maltëzi, gjithon, do shkojmë jashtë shtetit. Në fakt, vjetë,
në këtë periudhë të sezonit u bë një fushat shumë shumtuar negativiste për Shqiprinë në lidhje me rritjen e çmimeve, janë rritur çmimet, nuk shkohet në jug. Gjë për cilën unë nuk jam dakord, sepse ndroi, unë kam mbyllur pushimet e mia në jug. Sepse çmimet janë rritur në të gjithë Europën, për sa kohë është rritur karburanti, për sa kohë çmimet e sportës dhe tërmetin. Pati probleme tani dhe me dhe ajo mendoja unë do ndikonte shumë të rritur këto çanta. Janë rritur që vitin që ka që para 2 vjetësh. Janë shtrëntuar shumë gjëra. Po bikrasimi me vjet me, është njëti vend më më habiti. Po mos habit ka shumë tani. Është diferencë. Ne ta kalojmë këtë pjesë ti. Ti po të kushtojmë pushimin 30 të gjithëve, jo vetëm të gjithëve, pa përjashtime. Edhe në Shqipëri janë rritur çmimet, por jo 30%. Jo 30%. Absolutisht jo 30%. Kjo është absolutisht se unë vura re edhe nga çmimet nuk kanë ndryshim të madh me vitin e kaluar, maksimumi po themi 10-15%. Jo, mendoj që 15% është shumë. Ka këtë shmangshëm dhe ato vitin. Po varet nga vendi, po që 5-10% në jugut kryesisht. Dhe që kanë shkuar dhe janë çmime që kanë shkuar paralel me ndryshimin e çmimeve në gjithë botën, domethënë nuk ka rritje artificiale të çmimesh. Të pajustifikuara. Ne vepunem 4 muaj në jug, në qendrën tonë sportive dhe si më thon nuk ka një rritje nga këto që flitet nëpër portale që bëhet nami, domethënë. Është krejt normale, nëse portalet janë edhe çiksi shashka që hidhen sa lajme. Jo, do të them nëse nafta është rrit me 30 lek, nëse mielli është rrit me kaq lek, do të dash një pizzë që do punon me gaz, furra dhe brumi bëhet me miell. Kështu që është rritur 5%. Për pjesimin drejt është ai. Rritja e raport të kupton. Normale. Megjithatë mua vjen shumë keq kur për Shqipërinë nuk flitet mirë nga Shqipëria. Për këtë vit nuk po flitet për shembull për rritjen në Shqipëri. Po prandaj po të ankohen në kohë. Minimale si ska. Dhe shpresojmë që mos të bëhet ajo fushatë e shëmtuar që rezervimet kanë filluar çka po thonë. Sa turistë zakonisht të huaj keni në qytet? Në jug vjen shumë. Vjen shumë. Do me thënë, në qofë se, mund të them pa frikë fare, që në qofë se nuk do ishin turistët e huaj, qëndra sportive nuk do funksionante, sepse ata janë ata që kërkojnë më tepër, turizmin aventurës, që kanë dëshirë më tepër të fluturojnë me parashut, që kanë dëshirë më tepër të bëjnë stand-up, që të bëjnë water ski, që të bëjnë banana boat, ringo boat, do me thënë këto të rreqet me varkë të këtyre mjetë, lërat e ujë, do me thënë, janë ata që i preferojnë më së shumëti. Rinia shqiptare të rinjë, adoleshentët, më shumë duan të bëjnë xhiro me jet ski, edhe këto kanë qefin më të madh. Kushton shumë lek tani, se është shtrejtuar karburanti, por realisht ato pëlqejnë. Ata që kanë edhe kur shtrejtohet dhe do të thonë, ndërsa ato huajt preferojnë shumë sportet, edhe ne përpiqemi të fusim sa më shumë sportet të reja, zhytjet në ujë me instruktore dhe ato janë shumë të kërkuara. Edhe jugu është goxha i bukur nga poshtë, me të drejtën deti për të parë, për të eksploruar, sidomos kur bëhet me profesionist. Dhe janë të sigur, do me thënë, kjo është kryesoria, edhe të huajt kanë njerëz që kanë shumë dëshirë, gjithashtu në plazh, në det, ato pëlqejnë shumë edhe hiking, që të shkojnë, do me thënë, nga një rigji në gjirin tjetër, kanë dëshirë që ta bëjnë me këmp, edhe të zbresin pastaj në plazhet, nëse janë të lodhur, kthehen me varë. Nuk janë kaq për tatë sene. Nuk janë fare, ma dje më pëlqejnë shumë që edhe kur kanë fëmijë me vete, që nga mosha 5 vjet që sipër i marrin edhe në udhëtime që shkojnë mbi një orë në këmbë, në përshtigje, edhe unë i pyes që nuk ju lodhen kalamajt, dhe si e përballon rrugën? Po, se mendoj tash për gocën time që ta marr. Edhe thotë, "Ma u lodha, unë deri këtu do vi tash po deshet vetëm marr ndonjë gjë sa nuk e di dot." Jo, i kanë të mësuar fëmijët me këtë dhe më pëlqen njerëzit që ata kanë. Më pëlqen shumë. Jerë zakonisht shumë, është një gjë shumë e bukur, kur ti shikon që ata janë gjithë energji, dhe kur vjen dhe ti pyet që u lodhët, jo, ishte shumë bukur, amazing, u kënaqëm. Dhe dhe është fantastike, është fantastike. Më pëlqen shumë kjo lloj kulture që shofë që ke prindrit e rinjë sot në Shqipëri, për përpiqet që të futet edhe ke fëmijë, dhe të tja jo diri këtu, do shash kem pak në malë me një këshu një kodrë, po dhe vaj diri ke bregu detit. Edhe o mam ka rastisur me një fëmijë të vogër, ka pasat të nesë të është një rrugë e mirë, në qofë se 10 vjetë për para nuk mendohi që prindrit të çonin fëmijët dhe në dajt, dhe në mal, dhe për të bërë... Dhe këto shtigjet e detit, se janë pak të rrëtirë. Për gjithë shka, do me thëmë, sot e shikoj që është një frym e cila po vjen dhe të shpresojmë që do të rritet, që do tjetë kështu, do me thëmë. Që mos të jemi ne shqiptarët dhe ata të huajt.
Ata të huaj që vinë këtu e kanë marrë parasysh atë gjë, janë tipa që kërkojnë këtë hecje, siç shqiptarët që shkojnë në Kroaci kërkojnë atë lëvizje. Kurse vinë këtu për të bërë pushime pasive. Ka dhe pushime pasive plot për shumë turistë, se gjithë zona e Durrësit përgjatë gjithë verës ofron ultra all inclusive. Ke gjirë lagjë që ka zona po. Njerëz rus, familje që vinë. Polak dhe çek. Edhe i ke tërë ditën në det, nuk bëjnë asgjë, as duan të hecin, as duan, domethënë jemi këtu një lloj turshie në mënyrë pak më gurme. Do të thosha, duke qenë se i kemi edhe më të vogla dhe mundësinë e gatimit e kemi pak më se ato stendat e Turqisë nga ndonjëherë bëhen kështu të lodhshme, fillojnë, mbarojnë. Bëhen të lodhshme, më ziqen ato kilet kur kthehesh. Nuk ka njerëz që madje pa 300. Në Shqipëri ka këtë lloj turizmi shumë të hapur, domethënë ka agjenci plot që sjellin. Po, po. Edhe Saranda, domethënë është Durrësi si sa Fedora, edhe Saranda mbetet kampion në numër gjithsesi. Edhe në Saranda ka goxha shumë i bukur. Goxha hotele të cilat janë blerë nga kompanitë huaja. Për gjithë sezonin, menaxhohen po. Kryesisht rusët kanë qenë përpara tani prej luftës, nuk janë më, polak dhe çek, edhe ukrainas kanë qenë dikur që vinin me charter. Edhe italian ka pas vjeta, pa vjet ka qenë italian. Italianët nuk preferojnë resortet. Jo, jo. Për këtë pjesën e lëvizjes. Nuk duan turizmin e resortit, duan i duan kushtet e mira, i duan restorantet e mira, duan të hanë mirë. Do të ishte Italia, do të ta kemi Italia, edhe pak, edhe pak, edhe pak. Vla ka një shprehje të famshme, po pe një çift italian që terri në derë dyqanit tuaj mos do ndaj një sallat në dysh. Po, është shumë e vërtetë. I themu shumë mirë se elegant, po çe elegant për biznesin kjo është rastia. Megjithatë, di të them që vitin që kaloi, në jug kanë ardhur shumë italian. Kryesisht kanë ardhur me miq të tyre shqiptar. Është bukur dhe kjo, se si me miq të tyre shqiptar, po mund të them që ka qenë viti që unë kam parë më shumë italianë në jetën time. Gjatë Saranda ka qenë full vjet. Dhe ishin njerëz që nuk e kishin zgjedhur Shqipërinë domosdoshmërisht sepse ishte e lirë. E kishin zgjedhur sepse ju kishin thënë që është bukur, ju kishin thënë që hahet mirë, që të shërbejnë mirë. Është afër? Është afër, po, do të thotë nuk ishte kategoria njerëzve që të gjejmë një vend sepse është lirë. Po vjen dhe këto pasojat pozitive të emigracionit të viteve 90 kam ide që ata që kanë lindur ande realisht sjellin shoqërinë këtu. Kjo është e bukur. Po shumë e bukur se bëhet një lloj gështetimi i mirë të të dyja. Po po, madje ato thon shumë shpesh klientët që neve kishim vjet në jug thoshin që po bëhet një eksod po i ri një eksod i ri por që po vjen nga Italia tani për në Shqipëri. Se vitin dhe jetojnë tani ka pasur shumë dhe shpresojmë që dhe këtë vit të ket akoma më shumë italian. Keni ato klientët besnik të themi? Kemi, po, kemi. Kemi. Nga cilat vende janë? Po kemi nga vende të ndryshme me thënë të drejtën. Kemi italian, kemi turist nga Spanja, që na vinë çdo vit, po që na vinë edhe kemi francez që na vinë për fluturime, edhe që nëse kanë ardhur 4 veta, kanë sjellë edhe 12 të tjerë dhe janë bërë grupi më. Po grupi. Dhe duan të gjithë të fluturojnë nga Llogaraja ose nga Vlora. Shumë mirë, nga Vlora tani kemi Albanian Open, më duket që është në datën 14 maj, do shkojmë gjithë atje te Alketi. Po 12 ju presim të gjithë. Unë jam aty një herë me kataks Alketin. Ju presim se nga javë do i marrim, i kemi këtu në studio. Tashmë është një brand, nuk është më thjesht një gar që bëhet në Shqipëri ose një garë që vinë sa të huaj. Albanian Open tani është brand. Janë 140 pilot nga 66 vende të botës. Mos tani zbulot gjitha se do i marrim këtu, se s'kën. Okej. Shumë faleminderit. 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 Faleminderit dhe ju presim të gjithë. Sot kemi folur shumë fakt për turizmin brenda dhe jashtë vendit, të paktën t'ju japim ide se si të mundeni të ftoni dhe ta shijoni këtë pranë. Ne ju falenderojmë shumë. Se është shumë e rëndësishme për ne kur thuhet në televizionin, sidomos në televizionin kombëtar, edhe kur thuhet edhe nga profesionist që e njohin dhe Shqipërinë edhe kanë lëvizur. Po, na pëlqen edhe kjo staj tjetër. Faleminderit dhe ekipit tim Santa Clay. Takojmë nesër në të njëjtën orë. Miru pafshim.